eksperimentet apo provat, i quajnë ti përkthejmë si duan, clinical trials quajnë gjuhë teknike. To janë prova klinike tek njerëzit që fillojnë fazën e parë klinike, që do thotë siguria është e para, bëhet me numra shumë të vogël vullnetarësh të shëndetshëm. Zakonisht 10, 20, një numër i vogël. Qartë. Për të kuptuar që kjo vaksinë nuk vret. Çfarë do lloj gjëje? Ne mund të jetë një antibiotik, mund të jetë një diçka tjetër. Që deri tani nuk është bër. Është bër, siç është bër faza parë. Jo, nuk është bër, është bër masive, nuk është bër në një grup të vogël si historia. Faza parë klinike është bër, është e publikuar kudo për të gjitha vaksinat të përdorim. Faza e dytë klinike. Janë disa zotri, mësoni dy. Për të gjitha. Për të gjitha. Faza e dytë klinike bëhet për të vazhduar kontrollin e sigurisë në një grup tashmë çik më të madh. Zakonisht është disa qindra. Por për të siguruar edhe është efektshme, pra a jep imunogjenicitet, pra a prodhon antitrupa, për të thënë shkurt dhe thjesht. Shkurt dhe vazhdon monitorohet siguria. Dhe kjo është faza e dytë klinike. Dhe vetëm nëse i mbieton fazës parë, kalon ke e dyta, vetëm nëse i mbieton fazës dytë, kalon ke e treta. Faza e tretë klinike është tani bëhet ndisa mira. Me këto vaksina ka qenë përgjithsisht nga 10.000 deri në 40.000 numër njerëzish. Pastaj ka në për trajla klinike duke qënë se e njofë se si funksionon dhe kam bërë dhe publikime në atë drejtim, ka përzjedhja dhe si ndahen në njërasore apo jo, pa tjetër që aty ka bishta, ato shive me shumë kujdes, ne i shohim me lupë timët gjitha këto, por tani shifet efektiviteti do të thotë në mënyrë masive sa infektohen, se është tjetër gjë të prodhoj antitrupa në laborator, dhe është komplet tjetër gjë jeta reale. Pra tani kjo janë në kushte më shumë jete, akoma së është me të vërtet jetë reale, ajo është faza 4, por këto janë numrat më dhej, që tenton të shohësh edhe efektet anësore që mund t'jenë një për 1.000, 2.000, 10.000, që nuk mund t'i kapje do të në fazë 2 klinike. Në qovë se imbjeton dhe fazës 3 klinike, atëre normalisht kalon ke faza 4 klinike. Kjo është procedura normale? Absolutisht normale. Që me cilat... Faza e 4 klinike. Pa tjetër këtu kanë gjitha kote veta. Faza 4 të është? Faza 4 klinike është ajo e populatës. Është përndarja në populatë. Kur neve elementi kryesor kemi farmakovigilensën, pra për çdo gjë që të ndodhë, duhet raportuar. Dhe pa tjetër, shtetet ndryshme kanë më transparente, SBA-ja ka më transparente, Anglia ka më transparente, Italia ka më pak transparente. Nuk e gjenë online direkt, por nxjerr raportet vazhdueshme, Franca po ashtu. E sa më lindor bëhemi, aq më pak kjo fillon zhduket nga fokusi, presim raportet, po edhe zdalim, pra ndaj është e vështirë të them se çfarë mund të ketë ndorë në Bullgari, shumë kemi dhe një barrierë gjuhe, dhe është më lehtë të shohim nga ky krahu tjetër. Dhe në moment që farmakovigjilenca, për një arsye ose tjetër, gjen probleme, e blokon mjekimin.